Ura e vjetër e bunës në qytetin e Shkodrës po shkon drejt degradimit dita ditës, dhe raste kësaj ure kanë krijuar dëmtime të shumta, duke rrezikuar jetën e qytetarëve sidomos gjatë natës. Të shqetësuar për këtë fenomen, qytetarët shkodrani bëjnë thirrje bashkisë Shkodrës që ndërhyj për mirëmbajtjen e kësaj ure. I bëjnë thirrje se qytetarët bashkisë ta rregullojnë urën, sepse kjo urë është rregulluar me kontribut vullnetar. Nuk e ka rregulluar qytetari bashkisë, se qytetari bashkisë do më marrë bashkinë. S'ma mërë mene se e push. Qytetarët e Shkodrës nuk e meritojnë këtë urë. Dhe në që e ka bëtë qeveria, por kontributi i qytetarëve ka adarë këtu, edhe sëtë hala qërë. E vonë do 100.000 lekë ja pari në qytetarës bashkisë, për ta nërtojnë urën. Për natën qërë një që shku në binë qërë, që ku ka ramë një përsen. Për kja është rëndësishme është që pëse mësë me e bo qytetarë e bashkisë. E kena posë pa keqë, edhe grupët janë shumë qia, që ka me tonë një shkredi. Sa problem për ju, së dhe mos natën që... Nata shumë rrezik. Shumë natën rrezik për pleqe, për tërije, për plaka, janë shumë keq. Duhet të jytë bashkjesi, zban se duhet parashikojnë për njerëzit. Ashtë një minus i madhë dhe më thënë, duhet mi pas mi këtyre gjithmonë. El drasa janë vjetëru, pra ndaj shpia gjithmonë ka atë meta, pa tjetër. Bashkia nuk thëmë se s'ka punu, punën edhe dhe të punën gjithmonë për të mirën i njerëzimit. Pra ndaj bëjmë thirje që të shiqojnë këtë punë. Me gjithë se dritat janë, edhe duhet me pas kujdes njerëzi që kalojnë. Me kajsë. Ka nevoj për mirë majtë, ma zatë jetër, kja është e nevojshme. është e nevojshme që ura burës mirë majtë nga ato organe që i kanë kompetente për këtë punë. Problem është, që është problem? Aja problem për tonë, ja për një njerëzi që jetër me bicikleta, pa ato që në kapësorë që të mësë. Ndërhyrje ma shpejt, që ka nevojsh për shumë. Ashe do më zdojsh me këtë ndërhyrje e kësaj punë. Ura vjetër e bunës është një ure ndërtuar mbi lumin buna që në vitin 1889, por ndërhyret në vitet e fundit në të kanë munguar.